Ne do të luajmë përsëri ishte moto e ditës në kombëtar të sportit për zhvillim dhe paqe, organizuar këtë martë nga Bashkia Shkodër. Sheshi i bashkisë ishte mbushur me fëmijë të moshës ndryshme, të cilët kanë patur mundësi të argëtohen në disa disiplina sportive. Për kryebashkiakun e Shkodrës Voldan Ademi, sporti dhe aktiviteti fizik mund të ndihmojnë të kalojmë periudha krizash, siç është COVID-19. Ajo që ne po përpiqemi që të bëjmë sot përmes këtij aktiviteti sensibilizues është pikërisht për të nënvizuar nevojën që të gjithë kemi ne që të përdorim sportin si pjesë aktive të familjes, shoqërisë, të fëmijës, të rritjes, të zhvillimit e mbi të gjitha të ndërtimit të një paqeje dhe sigurie, pse jo. Kemi kaluar një vit të vështirë, vazhdojmë të kalojmë, pandemia vazhdon të jetë e vështirë për të gjithë. Ne gjykojmë që edhe sporti ndihmon dhe ka ndihmuar edhe për ta kaluar edhe këtë stres. Aktiviteti i sotshëm organizohet edhe në partneritet me shkollën Tregëtori. Ne po përpiqemi që të ideojmë edhe kemi filluar të diskutojmë për mundësi të futjes së sportit apo një programi të asistencës, të ndihmës përmes sportit, edukimit sportiv tek të gjithë ata që kanë më shumë nevojë, duke u fokusuar në programe të specializuara që mund të ndihmojnë më shumë për integrimin, shoqërizimin, mbështetjen. Kjo mund të jetë një ndër aktivitetet të reja që ne do duhet të programojmë në Bashkinë Shkodër, e për këtë partneriteti është i domosdoshëm. Ditën e kombëtare e sportit për zhvillim dhe paqe paraqet një mundësi për të njohur rolin që luan sporti dhe aktiviteti fizik në komunitete dhe në jetën e njerëzve në gjithë botën.